Rritje e temperaturave dikton nevojën edhe për rritjen e masave në masivet pyjore për ruajtjen e tyre nga zjarret. Drejtori I policisë pyjore, Mark Ndou, thotë se në bashkëpunim edhe me institucionet e tjera janë marrë të gjitha masat në këtë drejtim për të menaxhuar sa më mirë çdo situatë të mundshme. Ne si inspektorat kemi marrë masa për problemet e zjarret për 2017-ën, edhe në vazhdim punës tonë kena marrë tokë me drejtorit e pyjet bashkis, me institucionet e bashkis, me kryeplesht, me njësit administrative, janë nërtua skuadrat e zjarfisës për rastës zjarri, kena marrë kontakt edhe me emergjensa civile të mëndë zjarfisës dhe këto, dhe di që është në rrugë të marrë problemi në qose dhe që faqen zjarë. Për dire tash, nuk kena pas probleme për zjarë, pa ka kena I vatër fare vogël që nuk merë në konsideratë, Shpresojmë që do të jeni viti marrë pa probleme, shpresojmë. Fokusi kryesor të jenë masivet pyjore më problematike. Po, do fokusona gjithmonë të ato që janë ma problematike, si do mas që janë pyjet e pishës, që kanë problematike për më mbërë nga zjarët, të këpyjet e larta, që da në janë pjesë tata që nuk lagën shumë nga shqive dhe mund tjenë promis, edhe gjithni të këto e morën për masa zjarët, se në zonat ullëta kuptohet që nuk ka me pas problem për zjarët. Më problematike gjestinë së verës, së mbesin zjarëvënjët e qëllimshme për hapjet u kulotave të reja, duke shkaktuar edhe dëmet të më dha në kurorën e gjelbërt.